Në furrën dhe mbëltoren Tina's Baking Co., Valentina Perlaska dhe punonjësit e saj përgatisin gjithçka qysh nga fillimi. Torta sipas rasteve, për individ dhe restorante për çdo event gëzimi, për fëmijët ëmbëlsira pa fund dhe akullore. Tani Risia, për të gjithë klientët dhe restorantet prodhojnë dhe shesin byrek individual me mish, djath, spinaq. Hello, mirë se vjeni të Tina's Bakery!